Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Bima e shend, përdoreni në këtë mënyrë dhe do trajtoni këto probleme shëndetsore. Kamomili është një bimë mjekësore shumë e njohër e përdoru që në kohët e lashta, madje për një periud të gjatë kore, është konsideruar si bime shendë. Përbërsit, vaj esencial, flavonoide, acid valerianik, kumarin, tanin. Veprimi, anti-inflammator, anti-spasmodik, qëtësues, parandalon viljen. Përdorimi, qaj luleve përdoret për të qëtësuar dhimbjet e barkut. Në rastet e sindromit të zorës të i hap o reksin dhe përmjërson tretjen merë një gotë në darkë për pa gjumësin, angthin dhe stresin, shton 200 dhe në 400 ml qaj, të përshëndruar në ujnë ku do t'i bëni banjë bebit në darkë për të nëzitur fjetjen e qetë. Tinktura përdoret për sindromin e zorës të irrituar, pa dhe tensionin. Pomada përdoret për pizkimin e insekteve, plagët, ekzemat dhe irritime të ndryshme rreth arnosit apo vëndëve të tjera intime. Mund të përdore qaj për të shpëllar gojën në rastet e irritime të mishrave të dhëmbëve. 5-10 pika nga tinktura të tretura në ujtë ngrot përdoren për të shpëllar syt dhe përdoren në rastet me infekcion dhe irritim të syve. Inhalacion Në një enë kushtohen dy gota me ujtë të valuar, hedhim dy luk me lule kamomil dhe thiti mavujt. Kjo shërben për të qëtësuar azmën, bronkitin apo gjëndjet me ethe dhe hund të blokuara. Vaj esencial, përdoret për të luer e gzemat, për të qëtësuar kolën, azmën dhe për të pastruar sekrecionet me avojt e thithur nga tretja, e 2 dhe në 3 pika në një enë me ujtë në zet. Kamomili është një qaj i cili nuk duhet të mungoj kur në ditën tuaj. Qaj, si do kamomilit, është pjesë të momenteve ideale të qetëstis, shpirtërore dhe fizike. Arti të shijuarit të qajt ka lindur në kinë. Qfarës qaj i kamomilit, ndryshën nga qaj e shilo sa i zi, Kamomili vjen nga një lule e bukur e cila ka aftësti që të suese dhe nëzitës e të gjumit. Lulja përmban flavonoid të cilët janë pjesërisht për gjegjes për nëzitje në gjumit. Qaj bimor me aromë fruta shtë në me mol është i shishëm dhe ka vlera terapeutike. Lulja e tha të kamomilit lufton inflamacionin, mykun, ulqërën dhe përmban shumë antioksidant. Këtu dhe të zbuloni një mënyrat se si qaj i kamomilit mundet ta përmirsoj shëndetin tuaj. Kundër dhimbjeve të stomakut Qaj i kamomilit është një kur ideale kundër dhimbjeve të stomakut sepse përmban substancat të cilat luftojnë inflamacionin pje një qaj në mëngjes dhe në dark kundër dhimbjeve. Në gjumin, pje një një filgjan me qaj kamomili 30 minuta për paras dhe të shkoni në shtrat. Qaj ka efekt që të suez dhe largon, shqetëstime që të lën pa gjum. Migrena, sa po të ndjeni trokitën e migrenës, Pini një gotë me qaj kamomili. momili, është rëndëstishme që ta pini qajnë kur dhimbja sa po ka njësur dhe jo kur ajo është në kulmin e vetë. Zorët, qaj ngrot i ka më milit të rekomandohet kunder dhimbjeve dhe simptomave të zorës të irituar. A i funksionon edhe kunder gazrave dhe fryerjeve. Për një imunitet të fort, nëse prekeni regullisht nga gripi apo nga eftoura, atë herë pini njës dhe dy filgjanë Me qaj kamomili në ditë, Ky qaj shkatoron djeshëm bakteret e këqia në organizëm. Kundër të djegurave Egjiptianë dhe grekët e lasht e përdornin kamomilin për të shëruar plagë dhe të djegurat në lëkur. Përdori një qaj në kompresa dhe vendosën i atë në zonat e lënduarat të lëkurës. Kundër rathëve të zinë përdore një qajnë kundë rathëve të zdinjë, qaj largon inflamacioni në lëkur, e freskon dhe je pasaj shumë gjallëri. Përdore një bustina organike ose kompresa për të qëtësuar sytë. Zbardhja e lëkurës, kamomili e ushqen dhe e zbardhë lëkurën, zdjeni dy bustina organike në një qajnik dhe qëndroni, si për avullit të lëshuar duke mbuluar kokën me peshqirë, Kjo do të qëtësoj dhe do të zbardh lëkurën. Parëndalon aknet, kamomili është plot me antioksidant që luftojnë radikalet e lira. Rjedi mirë i rekomandohet kunder akneve, për hapjën e poreve dhe largimin e baktereve. Kunder rëndjeve, Pini disa filgjan me qaj për të qetësuar muskujt, ose bë një kompresa me qaj për të qetësuar dhe zbutur ëntit në gjymtyr. Ullë sheqeri në gjak, kërkimet shkendësore konfirmojnë se pirja e një ose të dy filgjanëve me qaj kamomili është një mënyr efikaste për të ullur nivelin e sheqerit në gjak, për mjërstuar shikimin, Nerva dhe funksionin e veshkave Iritimet e lukurës, të djegurat nga djeli, ekzema dhe pizkimet e insekteve mund të zbuten dhe të kurohen me qaj kamomili. Kontraktimet muskulare Qaj kamomili që të son muskujt sepse përmban glicin, kjo substancë që të son në nervat dhe është dobishme edhe kunder angthit dhe stresit. Përdorime të tjera të qaj të kamomilit. Me qaj në kamomilit ju mund të bëni një banj të përdor një përgargar kunder inflamacionit në goj dhe fyt, por edhe të përdor një në avull. Qaj i kamomilit ndihmon në dopsim. Kamomili është një nga bimet më të njora shëruese, cila që nga lashtësia përdoret për shkak të ndikimeve pozitive dhe të dobishme në shëndetin e njëriut, sot një e më shumë përdoret për trajtimet naturore për problemet të ndryshme. Ajo që ndoshta nuk e keni ditur është që kamomili mund t'ju ndihmoj që të dobsoni më let dhe më shpejt në mënyr të balancuar, me gjitha të most mendoni që qaj i kamomilit është i lach që di bërës për dobstimë, sepse nuk egziston një gjë e tjilë, por dhe të shërbesti një ndim në ushqyërjen e shëndechme, mënyrën e balancuar të jetesës dhe arritin e peshës shë shëndechme. Përgatit e një pjen nga kamomili, Te qaj nga kamomili e rëndësishme është doza. Qaj nuk guzon të jetë shumë i fort, pësër te për mi qaj, shumë pakuj, qaj që ndronë shumë gjatë në uj, sepse mund të ndjeni pesh në stomakë, të përzira dhe marra mëndje, për një fil gjanë qaj mjafton një luge vogël e lullës të thatë, ka më milin nuk e zimë, por e hedim në ujtë të nëzetë, qaj mund të jeti fëtot ose i nëzetë, por mos të mbëllsoni me sheqerë, nëse duhet të përdoni diçka le të jetë mjalti, të cilin mund të ashtoni vetëm në qaj të fëtot ose të vakët për ndryshe humpë, vetërit më të vlefshme ushqyëse që ka. Mund të shtoni edhe pak lëng limoni për shieshtes, por edhe për djegje të përshpejtuar të indyrnave. Limoni është i pasur me vitaminë C dhe përmban substanca që përshpejtojnë dhe stimulojnë metabolizmin. Mirë po parës dhe të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshyllojni më parë me mjekun tuaj. nëse dhe doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.